Përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi sërish së bashku e në lëndën e matematikës do të mësojmë njësitë matëse decimetre. Këtë njësi mësimore mund ta gjeni në librin e matematikës 2A, faqe 78. Të dashur nxënës, rikujtojmë njësinë e kaluar. Çfarë kemi përdorur për të matur gjatësinë? Për të matur vijat që shkruajmë në fletore, përdorim vizoren, pastaj metrin si njësi bazë për matjen e gjatësisë, pastaj edhe njësi tjera si decimetri, që shkruajmë shkurt dm, centimetri cm, milimetri mm dhe kilometri km. Kemi thënë që njësia më e madhe për matjen e gjatësisë është kilometri, ndërsa më e vogla është milimetri. Njësia themelore për matjen e gjatësisë thamë që është metri. Një metër është e barabart me 10 decimetër. Një metër është e barabart me 100 centimetër dhe një metër është e barabart me 1000 milimetër. Një centimetër është e barabart me 10 milimetër, një decimetër është e barabart me 10 centimetër dhe një decimetër është e barabart me 100 milimetër. Sot do të flasim për decimetrin si njësi matëse. Dim se një decimetër është e barabart me 10 centimetër, ndërsa një metër është e barabart me 10 decimetër. 10 centimetër është e barabart me 1 decimetër, ose shkurt, 10 cm është e barabart me 1 dm, që do të thot decimetër. Një decimetër është e barabart me 10 centimetër. Në vazhdim, marim detyrën e radhës dhe ju mund të hapni librat në faqe 78 dhe të njësoni me mua së bashku, fillojmë nga detyra e parë. Njësojmë, duke ditur se një decimetër është e barabart me 10 centimetër dhe 10 centimetër është e barabart me 1 decimetër. Pra, nëse 1 decimetër është e barabart me 10 centimetër, atëherë kemi 2 decimetra janë të barabarta me 20 centimetër, 7 decimetra me 70 centimetra, 8 decimetër me 80 centimetra, 6 decimetër me 60 centimetra, ndërsa 30 cm, nëse kemi 10 cm e barabart me 1 decimetër, themi se 30 cm janë të barabarta me 3 decimetër. 40 cm me 4 decimetër, 50 cm me 5 decimetër dhe 90 cm me 9 decimetër. Detyra e radhës është të masim gjatësinë e lapsit. Kuptohet, gjatësinë e lapsit e masim me vizore. Dhe themi se lapsi ka 12 cm. Ose ndryshe mund të shkruajmë 1 decimetër dhe 2 cm. Vazhdojmë tutje me detyrën e radhës dhe kemi. 12 cm është e barabart me 1 decimetër dhe 2 cm. 16 cm janë të barabarta me 1 decimetër e 6 cm.
19 cm janë të barabarta me 1 decimetër dhe 9 cm. Tutje, nëse kemi 25 cm, themi se kemi 2 decimetra dhe 5 cm. Ndërsa, 1 decimetër e 5 cm janë të barabarta me 15 cm. 2 decimetra e 6 cm janë të barabarta me 26 cm. Dërsa, 1 decimetër e 4 cm janë të barabarta me 14 dhe në fund kemi 2 decimetra dhe 2 cm që janë të barabarta me 22 cm. Vazhdojmë tutje me detyrën e radhës. Duke e ditur se 1 metër është e barabart me 10 decimetër, ndërsa 1 decimetër e barabart me 10 cm, plotësojmë detyrën. Metrat i shprehim në decimetra, kurse decimetrat i shprehim në centimetra. 1 metër është e barabart me 10 decimetër, ndërsa 1 decimetër është e barabart me 10 cm. Detyra e vazhdojmë. 1 metër është e barabart me 10 decimetër. 5 metra janë të barabarta me 50 decimetra. 7 metra janë të barabart me 70 decimetër. 6 metra, janë të barabarta me 60 decimetra. 4 metra janë të barabarta me 40 decimetra. Po, 1 decimetër ishte barabart me 10 cm, pra 10 cm. 3 decimetra me 30 cm. 5 decimetra me 50 cm. 6 decimetra me 60 cm dhe 9 decimetra me 90 cm. Në vazhdim, i mbani mend cilët mjete përdornim për të matur gjatësinë. I shohim me kujdes këto figura. Cilat janë ato mjete që masin gjatësinë? Jeni gati? I qarkojmë së bashku. Kemi vizorën. Pastaj, metrin dhe këndmatësin. Ju lutem të fëmi. Kaq kishim sa i përket decimetrit. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Miru pafshim.